Ministri e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ka mbledhur në një takim ekspertë e Institutit të Ndërtimit dhe Inxhinier për të ngritur grupet vlerësuese për dëmet e tërmetit. Ministrja Balluku ka kërkuar nga inxhinierët që të kryejnë sa më shpejt aktet e verifikimit për 500 banesat e dëmtuara. Aktet e verifikimit janë ato të cilat duhet i mbyllim sa më shpejt, mundësisht brenda kësaj jave, për të 500 ndërtesat të cilat janë deklaruar me pasoja nga tërmeti dhe më pas të kalojmë në aktet e vlerësimit. Dhe më pas do kalojmë në aktet e vlerësimit, të cilët janë shumë të rëndësishëm, pasi shteti do të marrë përsipër të gjithë rikuperimin e dëmtimeve që ka ndodhur nga ky tërmet. Balluku ka rideklaruar edhe një herë se nuk ka dëmtime serioze infrastrukturore dhe se të gjitha grupet e punës janë në terren, po ashtu si pasaj shteti do të marrë përsipër të gjitha përgjegjësitë për dëmet e shkaktuara nga ky tërmet. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë deklaron edhe një herë që të gjitha akset rrugore të Republikës së Shqipërisë janë të aksesueshme, edhe ato të zonave të goditura nga tërmeti i 21 shtatorit. Ndërkohë, të gjitha sistemet energjetike, duke filluar nga pasdita e djeshme, pasi ka pasur problematikë të madhe në zonën e Vorës dhe në zonën e Tiranës, në disa transformatorë të djegur, janë të gjitha funksionale. Ujësielësat janë të gjithë funksionale. Portet dhe aeroportet e Republikës Shqipërisë kryejnë të gjitha operimet në normalitet të plotë. Ndërkohë, drejtori Institutit të Ndërtimit Agron Hysenliu theksoi se nga lëkundjet e vazhdueshme të tërmetit, nuk ka patur dëmtime në qëndrueshmërinë e banesave. Ishte një test i madh për ndërtuesit shqiptar dhe tregoi që ne kemi punuar me përgjegjësi të madhe si ndërtues, si projektues, pasi nuk patëm asnjë lloj problematike për sa i përket pjesës konstruktive të objekteve. Është prishur standardi i jetesës së njerëzve, po nuk është prishur pjesa e qëndrueshmërisë objektit. Për pasojat e shkaktuara nga tërmeti, sipas Ballukut, Banka Botërore ka ofruar mbështetje për të gjitha dëmet në rrjetin energjetik.